nuk mundem me paramendu ato rastet grave shtatzëna që ju kanë nxjerrë fëmijë domethënë me thika prej barkut. Kemi kalu njerëz që kanë qenë vdekur, na kanë shti domethënë me kalu me trupat e tyre. Kur asnjëherë mos e jep veten, dinjitetin, kombin, sidomos dëshmorët për një parti politike ose për një famë ose për çka do qoftë ajo. Na nuk jemi popull ende boll, po mundohemi me prek famën me zhveshje, po jo. Nuk jemi na as zezak, as amerikanas, veç një levizje me bo qështu një zezake i ka hije, po na dalëm shumë se lashki kur e bojna qata abidin, nëse gjithë e dojnë familjen Jashari, pse po e lojnë ana është Skënderajnë edhe nuk po, kur dihet që vendlindja edhe Mjasharit është Skënderaj Prekazi, pse po e lojnë pa investime? Këtu inatet partijake kur s'kan me vdek mes shqiptarve. Edhe vajzat shumë kanë fajt madh. Për çka me provoku të dashurin, për çka me provoku një mashkull rrugës, për çka mu zhvesh deri në atë gjendje se nuk e din njeri a je në qytet, a je në Bregdet. Pse mashkulli po bjen prej e atij provokimi. Nëse ajo është burr me karakter, nuk ka femën që e mposht karakterin e tij. Që kjo është amis, që kjo kështu, nuk i di pse janë çaq islamofob njerëzit. Mos e kritikoni një vajzë pse është në rrugën e Zotit, s'ki nevojë mi thonë arabe, shqiptare është. Por e ku me gjetë njerëz që mbështeten te Zoti, që bojnë punë të mira për Zotin. E mos më u kap në gjana tjera që shkum poshtë si këmbë. Në momentin që i bën gjanat e fleshta, ke dal jashtë rregullave të kombit shqiptar. Përshëndetje miq të gazetës Demos dhe podcastit Tupa, mirë se po takohemi edhe në këtë javë. Me mua sot në studio është dikush që nuk po e di cilin profesion më ja përmend të parin për me prezantu, po e prezantoj me emër, Ema Ndej na tregon vetë për profesionet e saj. Kështu që me mua bashkë në studio, bashkëvendose jam mas pari, Ema Ndej, Emine Mire. Përshëndetje. Përshëndetje, me kënaqësi erdha e pranova ftesën. Sigurisht e di që jam shumë lokaliste, por edhe po di mi bo pyetje të mirë, kështu që pse mos më ardh. Faleminderit shumë. E thash si fillim e përmenda që i bashkëvendose Emi, apo du me kalu direkt te ç'kjo pjesa se edhe përmend edhe vetë që i bajagi lokaliste, apo na tregon pak për çet pjesë, çka të ka lidh ty më shumë me Skënderajin. Po i thamë në Skënderaj se ç'është thënë ana i thu tamam Skënderaj. Po unë kam qenë student e letërsisë, kështu që ndoshta për ata më kam bërë edhe pak si do qoftë, Skënderaj heroik. Bashkë sot isha, domethënë për Ilirin, po e nisi me dëshmor sa krenari. Isha për një hapje, domethënë turneut të futbollit, ku më ftoi familja e Ilirit, jem pjesë edhe unë niva shumë e nderume. Sa herë që, domethënë, kam shku në skenat e lavdis edhe kam përmend dëshmor, është krenari e dyfisht për atë që ma ka jep Zoti si talent, domethënë, dhe për tjetrën që gjithmonë më kanë nderu profesorët dhe familjarët e dëshmorëve, më kanë përzgjedhur të jem, domethënë, edhe në pjesë e lavdive tyre. Është Skënderaj, më ka lidh fëmiria që kam rrit shtatin atje, mandej shkollimi atje, shoqëria, po ma shumë familja. Familja është ajo që më kam bajt kështu, edhe domethënë nuk kam lëviz asnjëherë prej Skënderajt më shku me badu dikon tjetër. Domethënë asnjëherë nuk e jetu dikon tjetër pas në Skënderaj. As në gjatë kohës studimeve, as më shku dikur jashtë që shumica prej neve bojna me ka një periudhë ashtu nashta për një 2-3 muaj ose na sajnë mo tash që u bë liberalizimi vizave, domethënë ti nuk e ke bo. Asnjëherë. Gjatë studimeve po ka ndodhur një pjesë e kohës në konvikt, por nga familja. Kalova te kjo pjesa e konviktit dhe nuk kam çare pa atë vetë për atë periudhë se ti e ke përjetuar ndryshe. Je gjenerat më e madhe se unë jam më e re se ti, nashta unë kam përjetuar pjesën e konviktit, po më pak detaje nashta ti hala më pak detaje se unë, po çu shokon çfarë periudhë, çka ka dallim tash prej atëherë, mund të më vrejt çë pjesë. Ka qenë periudha më e mirë si për çdo rini, domethënë çdo pjesë, çdo gjenerat që e kalon atë kohë prej, edhe pse ambulsia e jetës është shkolla e mesme. Por edhe pjesat e konviktet ka qenë shumë interesante, që krejt meshkujt bëhen me një vend dhe krejt femrat me një vend dhe fillojnë ato simpatiat, ato dashuriçkat, fillojnë ato problemet për provimet, ato streset, është shumë një kohë shumë e veçantë. Qyshe marrë me në vetën ato fillimet e tua, çka vendose me studiu, me arë prej Skënderajit, të pas parasysh me një farë mënyre neve të Skënderajit na shohim pak si pak më të vështire, pak më të egre, nashta që nuk mujna me bë të profesionet që i bojnë do qytete tjera, që shpretën në Prishtinë atëherë. Nuk e kam pas kur primare kush që shumë pret kur shkoj. E kam pas primare gjithmonë unë çka shkoj me jep nga vetja në atë vend ku shkoj, edhe çka marr prej atij vendit.
Kjo ka qenë interesimi im çdo herë. Pse kam vendos letërsinë me studiu, ka qenë shtytse dhe profesori im Vehbi Xhani, cilin e përshëndes dhe e falenderoj shumë. Por në anën tjetër, edhe ajo dëshira jam e zjarrt që me pas drejt shkrimi, do me thonë gjuhës, sa ma pastër me shkrujt, sa ma bukur edhe do me thonë pa gabime. Mandej, kur fillova dhe me recitalin që kemi qenë nxënësit, unë Shqipja e vajza e Adem Jasharit, Medina, Petriti, Shefqeti, cilët i përshëndes me shumë mall, edhe me shumë nostalgji për atë kohë. Me që fillova, do me thonë, gjithmonë t'jem pjesë e lavdive, e monologjeve të ndryshme, poezive, fillova, do me thonë, të mbledhi shumë poezi edhe për mbledh librin tim të parë. Atëherë pash veten që nuk duhet i ku letërsisë, edhe pse shumë merak më kam bet aktrimi me studiu, ose regji filmi, po ja që nështë halo të Kur nuk i dihet, halo reje. Unë kur nuk i thon vetes stop se boll bone, kështu që kur ti dihet. Të ardhmen. Po, do me thonë krejt ajo edhe lekturimin që e bësha edhe në klasë, kur unë veç e nxënësa që do të me shkru qëta, që shokët e klasës edhe kështu. Biles kemi qenë me Fatonin, me ato kam qenë prej parashkollor, në 8 vjetë fillore dhe 4 vitet gjimnazit. Ai ma kam mësu matematikën, kemi qenë edhe me një bank ullur, me Blerinën edhe me Fatonin. Ai ma kam mësu matematikën gjithë, unë e mësoj që shtu të me shkru në drejtim edhe gjithë kemi kalu mirë. Kemi gjithë në diçka të përbashkët që më janë ndihmu njëri tjetrit, te përmendi pjesën e aktimit që të kam i të peng për me studiu, me një farë forme peng, po llogaritet sikur këto e ki pasion. Nuk ka me ti, do më thot ti veç e ki që të pjesë. Ta e kom vërat prej Zotit, kështu që... Fix, kështu që e ki, s'ki nevojë më shku me studiu mi 3-4 vjetë, ose në sa interesat përfunduat. Ti e përmende që e ki pas vajzën e Adem Jasharit shoqe, ose e ki pas në klasë. Bisedës e pas që e përmende, apo na tregon pak për këtë fëminin tonë me këta fëmijë cilët për një mes sot për gjithë secilin prej neve ka ndonë diçka, kanë bërë diçka që krejt e dina mo. Po e vërtet, edhe unë si Shqipja, ndoshta jo si Shqipja, po në Skënderaj ka qenë një kohë pak ma e vështirë se sa në për qytetet tjera. Drenicën gjithmonë e kanë pas cakt sulmeve për çfarë do qoftë. Këta shkit, po edhe pse krejtë më thojnë mos ju thuj, po ju thamë se s'mona me qujtë ndryshe se qashtu janë qetnik. Edhe ka qenë kohë e vështirë, edhe pse do me thonë e kemi pas jetën nështë pak interesante me fëmini, ma shumë familjar, ma shumë, do me thonë, antar ma shumë edhe jemi rritë nështë jo me mall shumë të njëri tjetrit, se ka pas ma pak që kanë qenë për mërgat. Mirë po, ajo pjesa tjetër e fëminisë është se une shtëpinë për balë shkollës edhe jam rritë duke i pa nxënësa të dalë të helmum. Ato dridhjet që, do me thonë, i ka bo qyteti em, nështë fëmijët e vendeve tjera i kanë bo me këto street style që janë ato freestyle, ato dance që janë këto vallëzimet edhe do me thonë, dikush e ka bo me qef atë lëvizje, do me thonë, dridhjeve trupit, e të ne i kemi bo prej armikut, kështu që nuk e kemi pas fëminin gjenerata ime, as një fëminin e mirë, ashtu si që ka ra dhe Shqipës, po ata fatkeqësisht kanë humbur shumë antar, edhe faleminderit atyre edhe, do me thonë, tash është edhe për vjetori edhe i masakrës të Zbicës, qofshin me lavdinë e përjetshme, gjithë dëshmorët, martert, edhe gjithë ata, edhe nëse kanë shpëtu, për shembull mësuesit edhe profesorët tanë që kanë sakrifiku jetën edhe familjen edhe gjithë shka, edhe të burgosën politik që kanë qenë edhe të gjithve, lavdi e përjetshme dhe falenderim i veçantë për jetën matë. Ti e përmend edhe zakonisht në për intervista, kudo që të kemi pa, ka qenë gjithmonë, me një farë forme nuk po du me thonë tendenca, apo edhe kurreshtja e madhe e njerëzve që i kanë përcjell, po edhe qoftë e gazetarëve, producentëve me të pyet pak a shumë ka kjo pjesë, ndoshta që për një mekë ditë në spjegu çash në detaje sikur me pas halat freskt edhe para syve se çka veç ka ndodhur. Çka më në mend diçka që ndoshta për me për çat periudhë ti ke qenë shumë e re dhe e kon fëmijë me një farë forme, po që të ka me të halan kujtes diçka prej luftës gjatë kohës së ti e kanë fëmijë. Edhe e ke përjetu. Që më kanë bet gjitha fatkeqësisht, edhe janë
gjëra janë pjesë të historisë që nuk harrohen asnjëherë, nuk besoj që i harron. Dikush përveç nëse dikush ka pësu trauma shumë të mëdha dhe ndoshta mundet për shkak të ngarkesës psiqike me pas probleme. Nuk ka fëmijë që s'ka dalë me ngarkesë psiqike pas luftës. Nuk ka fëmijë, nuk e besoj. Sado që mundohemi tregohemi që jemi të fortë, e kemi t'i kalu shumë keq. Nëse s'm ka prek direkt në familje, m'ka prek në komshitë e mi, ose m'ka prek në familjar, ose gjatë rrugës prej Mitrovicës deri në Gjakovë. Nuk mundem me paramendu ato rastet grave shtatzëna që ju kanë nxjerrë fëmijë domethënë me thika prej barkut. Pa i ardhur ndoshta koha e lindjes. Kemi kalu njerëz që kanë qenë vdekur, na kanë shti domethënë me kalu mi trupat e tyne, ke qenë e detyrume. Babit një pjesë kur ka lyp ujë për vllaun tim, se ma u thajtum, s'kishim as ujë as buk as një gjë hiq. Babit kur i paten thonë që qenë ke i mirë për një plum, edhe kanë dasht m'ia thy dinjitetin se e kanë ditë që jemi musliman shumica, edhe i kanë thonë je i detyruar me pi birë, po se di çka ka ndodhur, diçka një lëvizje në kolonë dhe u morën ka ana tjetër edhe shpëtum. Mandej ajo kthesa ku na kanë nxanë rob në banjë të pejes, ka qenë e tmerrshme, qysh na kanë maltretu mrenda aty, na kanë lënë pa buk. Kisha pas qef me kalu në temë tjetër, Po do me ditë është diçka që na dhem shpirti sa herë që e dëgjojmë edhe dikan tjetër tu folë se lema me kujtu vetë. Se lema me përjetu vetë. Po sot ka ra në qëtë periudhë mu merë nashta me vetën që me te i kalu shto pastora, se qysh e ka gjithë ema mënyrën që me i lënë pas. Se nashta vetë e ceke që nuk lehe, nuk harrohen, edhe veç me ndëgju e përjeton njëjtë, e lemon që ti e ke përjetu vetë. Qysh e ke gjithë ngushlimin, ku e ke gjithë ngushlimin që me i lënë pas edhe me vazhdu për para. Na jemi shqiptarë, na përballojmë shumë, jo vetëm unë, po të gjithë neve që pak me dashtë e gjejmë atë rrugën ku mundemi me kalu krizat. Unë fatmirësisht mendimin e Zotit edhe të familjes edhe domethënë atë pjesën kur vetë kam thënë se duhesh me harru. Jo me harru, po me qitë domethënë në atë pjesën e harresës, në atë kulmin ku muna prap me e kthy. Duhesh me harru se ke shpëtu mirë, tu e falenderu Zotin, e tjertë kanë përjetu shumë ma shumë se unë. Ndoshta unë jam ajo ma e vogla asoj pjese të mhershme të luftës, kështu që e kom ngushtu veten tu i thonë që kur gjë s'ka ndodhë. Kur gjë nuk t'ka ndodhë, je shumë mirë, po tani edhe ana tjetër kur e disha që tjertë janë shumë keq, për shembull kur e disha që Shqipja ka humbë ndoshta 70% familjes. Unë jam shumë person i ndjeshëm edhe gjithmonë jo mundu në klasë me folë, me qeshe, me dalë prej vetës, që veç me undi Shqipja mirë dhe ose krejt klasa mundi mirë. Jo mundu më bo herë në rolin e djemve, herë në rolin e qikave, jo mundu më bo gjithmonë ajo heroina që mundohet me zgjedh krejt çështjet e të gjithve, jo vishtëmijat. Po edhe krejt, ata e din, do me thonë, krejt ku shumë një e din që nuk jam vetjake, nuk jam person që jam e ftohtë. I marrë gjanat shumë afër zemrës, i vuj shumë keq, ndoshta deri në prag depresionit, po prap kthehem edhe luftoj të keqen edhe ja dalë. Burnisht ja dalë. Kështu që po më mirë që e përfundohem me qesh në këtë pjesë, edhe shpresoj që m'ja ditë vlerën që secili prej neve mos me harru edhe na që nuk e kena përjetuar mos me harru, se nëse nalesh edhe këshyme një farforme, na gjenerata e re, nashta që veç nuk e kena përjetuar dhe nuk ja dina fort vlerën. A e mendon edhe ti në çet forma? Mendon që na që na gjenerat nashta 2000 e knes, po i prekin atë nënshat, po këta 2000 e përpjet, a mendon që veç nuk e din fort vlerën e lirisë? Me shumë dhëmbje e thanë që nuk e dim vlerën. Shumë pak. Një përqindje shumë e vogël e popullit është ai ndoshta që i kujton ditë për ditë. Mos të them veç ata që e kanë përjetu vetë. Po flas për neve që nuk e kemi përjetu deri në nashte dhe në palës, që është një fjalë. Nuk ja dim vlerën, pse? Sepse nëse ja u kishim ditë vlerën të rënve, do t'ishim sill më mirë me të gjallët. Sepse ata për gjallët e kanë bërë sakrificën e tyre, do me thonë derisa me jep edhe ma të shajtën jetën edhe familjen. Duhet me qenë ma të bashkum, nuk duhet mu ushit shumë patriot me këngë popullore, me këngë të Lirit edhe të Leonorës edhe gjithë atyre që artistëve të mëdhej që i kemi, që kanë
do me thonë që i kanë jep fuqi, vullnet, ushtrisë lirimtare të Kosovës, po edhe neve pas luftëve me gjithë ato këngë, patriot, tregohesh, duke mos hedhur, do me thonë, beturina në rrugë, duke mos i fyer as familjen, as publikisht, do me thonë, as politikan, duke mos i quajtur tjeret babën tanë mos me respektu, ose vllaun tanë mos me respektu. Unë e pequj babë Albin Kurtin, edhe pequj babë Hashim Thaqin, e babës tem pja marr shpirtin me plom, ose vllaut, ose fëmijët, çfarë patrioti je ti? Ti nuk je patriot, po je frikacak, direkt. Kështu që ne po egzagjerojmë do sene me fjalë, jo me vepra. Patriot janë ata që bëjnë vepra të mira, që merren me humanizëm, që bëjnë për çështje kombëtare, vazhdimisht siç kanë qenë plot tjerë, e jo patriot me dalë mushit me TikToka, me gjane patriot, edhe knej me bo pisë katish, edhe me fjallë, edhe me mbeturina, edhe me gjitha punë. E përmeni pjesën e aktrimit, edhe pjesën e artistëve në përgjithësi, Leonorin, Ilirin e kështu, edhe mandej nuk më me kalu pa ta bo një pyetje saj përket deklaratave të Adriana Matoshit për familjen Lushtaku e kështu me radhë. Si aktorës e komunitetit të aktorëve, çfarë mendimi ke pas në momentin që ke pa deklaratat e Adrianës? Se as nuk e kam pas në mendje, po thjesht automatikisht të merr në mend deklaratat e saj. As nuk kam dasht me dëgju as me pa. I kam dëgju vetëm çështu si ti që po ma thu. Nuk kam dasht me besu që një aktore, një artiste aq e madhe bjen deri në atë nivel sa që me prej kushtrinë çlirimtare të Kosovës. Fjali apo edhe njerëz të cilët ato e kanë bërë lirë për me krye dhe me mri ndoshta famën e vet ku e ka deri nëpër festivalet botës. Ema, pa tash me lënë këtë Adriana është shumë e mirë, ja jap dorën, jo dorën, po 2 durët për aktore, mirë po me atë çështje ka rënë në zero me te pjesa e komunikimit është fjala. Po prap nuk e kam inat. Prap është si aktore. Çka i kisha thonë, nëse veç ju bjen më taku, ose se besoj që i bjen edhe me pa jemi shoqe në Facebook me Adriana, dhe pa dyshim që do të me i dalë kjo intervizë gjatë kohës që i shpërndaj, çka i kisha thonë për çta? Adrianës edhe gjithë tjerëve i kisha thonë ashtu çka i tham vetës. Kur asnjëherë mos e jep veten, dinjitetin, kombin, sidomos dëshmorët për një parti politike ose për një famë ose për çka do qoftë ajo. Kështu që nuk ka mesazh më të mirë te kjo pjesë, po përfundoj këtë pjesën e politikës e artit e këtyne po e lojnë anash, po pa e lojnë artin komplet anash, do me kalu te pjesa e aktrimit se çu bo pjesë e aktrimit tema adopsionet më men prej vogël në Tregova, kur të kompane për qytetin Skënderaj, kom di që kush është Ema, po çish ka filluar Ema me aktrimin, me monologjet që veç i përmend edhe vet. Cili u koni pari që e ke bo dhe që ke thonë që është vetë. Skenat e lavdis janë ato që më kanë zirë më pa dhe si aktore dhe si valtare dhe si gjithë shka. Edhe në vallëzim jam shumë krenare që e kam praktiku dhe me thonë pjesën e folklorit. Gjithmonë kam qenë edhe valtare autentike, në trojet shqiptare dhe me tanat edhe më gëzon fakti që kam qenë për krah, si valtare për krah një njeri që ka qenë shumë atletar, shumë artist i madh, që ka ngjajt shumë me Hamez Jasharin, me heroin tonë kombëtar. Ka qenë i ndjeri tashme Bislim Kodra. Si pjesë e vallëzimit me të, mandej edhe pjesa që e ceka ma herët me Shqipen edhe me të tjerët, edhe me ata du me thonë që kemi pas recitalin Adeu juaj është liria të udhëhequr nga profesorive Bizani, edhe kështu tu më pa du me thonë njerëzit që kam pak talent, do shta ngjyra e zonit pak edhe kështu, edhe më bën ftesë ma i miri në historinë e artistëve shqiptar, Adem Mikullovci. Zot ja bëv dritë dynjan që do me thonë ai ka me jetu tash e mbas, ka qenë njëri jo vetëm artist i madh, po ka qenë njëri i madh sepse ka bashkëpunu shumë me aktorët. I ka tregu që duhet me aktru, ju ka jep vullnet, mu më ka thirr gjithmonë që i ka jam, para kamerave, pas kamerave, në rrugë, në teatr, kudo që jemi taku, dhe me thonë, gjithmonë më ka jep vullnet edhe më ka thonë që ti mos e le aktrimin se ty don kamera. I dhe shane po kamerat më dojnë mirë, po ndoshta nuk më don publiku. Ti ke me qenë njëna prej atyne që do me thonë që ka me djesht publiku. Edhe fatmirësisht më gëzon fakti shumë që e kam një personazh, e kam një rol që ndoshta në jetën reale nuk e kam, s'ka desh zoti me ma caktu ende, do me thonë t'jem një nanë shembullore, mirë po në për filma e luj me krenarin më të madhe
një personazh si që ka mund të thonë nanën heroinë shqiptare. Çfarë ndjenjë është me lujt role të ndryshme dhe sa arrin mu përshtat me rolet, ti veç e përmende me rolin e nanës je mishërua ashtu me një farë forme dhe dën ti për shumë, po çfarë ndjenjë është me lu role të ndryshme? Ti dyqysh a ke pa na e shoh me aktorë sikur hajde hajt se këta mundën me bëj gjithçka. Çysh është çajo ndjenjë për juve? Filmin e parë, Martesa Bariut, që e kam lujt, domethënë aty kam qenë vajza e Brahimit, vajza e Avnihotit, që domethënë 2-3 filma më ka ra me pas, domethënë edhe në filmin Pranvere për gjakur, që është lujt se fundmi, edhe aty domethënë e kam pas bab. Më vjen mirë kur me aktor aq të mëdhej, domethënë jam pjesë e tyre, gruaja, bab, domethënë vajza ose nëna e tyre. Aty kam qenë gruaja e Shpëtim Kastratit Sadullahut, domethënë nuk ka pas pjesë nanës aty. Vjeher e kam pas të ndjerën Leze Qenën, po kur kam vazhdu prap, domethënë mos me lan aktrimin edhe me filma tjerë, kam fillu me komedi, ku kam qenë nana e Lalushit. E kështu me radhë. Po, e kështu me radhë, domethënë prej atëherë më ka pëlqy qysh me ato shamijat, me ato pak tradite jona, dhe mandej vazhdova me nanën. Edhe me të nanë për filma. Edhe tash e fundit jam nana e Faikut. Po më intereson me ditë çysh është me punu me elitën e artistave, kur nale është të këshyrna nuk kena pas artista ma të mirë sa Demi Kolovci, e të tjerë me radhë që përmendet ti, çfarë ndjenjë është me punu me ta? Se na si gazetara dina me adhon që secilit epitetin që na e kena një gazetar që na pëlqen ose një moderator, dina me thonë diçka për ta, po na shtavesh nuk kemi taku e ty të karon me punu me ta. Çfarë ndjenjë është? Në gjitha aspektet e jetës e kam jetën shumë lehtë dyqysh, i marr senet shumë kollaj, don Zoti ashtu. Nuk është se unë jam dikushi ose unë jam ma e talentumja, po don Zoti ashtu dhe ti qelë rrugët ka njëherë. Mu më ka ra qysh në filmin e parë, domethënë me lujt, si që qujtë ti, me ajkën, me elitën e artisteve shqiptar, fatmirësisht. Po nuk do të thotë që mu shgëny dikush që thotë jo nuk po luj edhe nashta s'kam. Unë asnjëherë nuk i thon vetës, nuk mundem me shku deri te Hollywoodi ose nuk mundem me bë këtë punë ose atë punë. Unë e mundohem. Unë e qeli rrugën. Unë mundimin ja bëj. Po, unë me emër të Zotit filloj me bismillah, si çona në mëngjes edhe kur du me bëni punë, i tham kjo punë është e jamja. Edhe për një me del si që ajo punë është e jamja, se e kam vetë besimin shumë të madh, e kam besimin mas parit e Zotit shumë të madh, mandej edhe tek vetja, nuk dorëzohem. Sa është e vështirë me... Edhe nëse dështojnë një diçka, unë nuk dorëzohem. Se e di që një ditë kam e qenë e imja ajo punë. Po më intereson me ditë sa ja vlen me boqet punë, se normal është punë, aktrimi është punë. Tjetër është që nashta na ma herët nuk ja kena ditë vlerën edhe e kena pas në televizion të shtëpia që ju kena pas çka do që keni lujt, po tash e kena në tona platforma të mundshme, po sa është e pagu, domethënë që paguhet që ja vlen me jetu prej kësaj pune. A mundesh me ja dalë me jetu mirë me aktrem? Për gjuna, veç që ato dikon jena në artistat në Kosovë. Nuk e kemi pagesën, domethënë, ku e kemi aktrimin, ose ku e kemi vallëzimin, ose ku e kemi koreografin, ose ku e kemi artin, mos të flas tani për librat që janë mjerim, gjithë ajo ndjenje që letërsia dhe këto shkrimet janë arti më i fuqishëm, pastaj vijnë aktrimi dhe gjanat e tjera, se gjithmonë përmes librave del shfaqja e teatrit, del filmi, del domethënë zhanre të tjera të artit. Letërsia është më e fuqishmja edhe është më e papagumja në Kosovë edhe në Shqipëri, edhe Maqedoni, edhe në gjitha trojet shqiptare fatkeqësisht, mirëpo fatin e kanë jashtë. Artistat e jashtëm, domethënë ndërkombëtar, e kanë fatin që ata paguhen edhe vlerësohen për punën që e bojnë. A mënon që ka marrë që këtë sistem e ka shumë pak produksione që janë mas pari profesionale e para, edhe e dyta që i vlerësojnë tamam artistët profesional. Po du me të pyet pak edhe sa i përket, se na e dina që gjithë se cila punë në Kosovë shkon ka pak me ngjofshë, me hit i kanë, tani mën me hiq aty, tani mën me shkuq aty, ka pas në rast që nashta e ke ditë vetën që je kon për një pozicion të caktuar, sa i përket aktrimit ose edhe me letërsi me hime punu dikon ose diçka, por që e ke pa që tu ka bëhe pa drejt. Ose është edhe që këstan edhe me aktrem, për shembull me marr dikon tjetër veç pse e ka diçka filan fistiku. Ka pas shumë raste kur më është bë pa drejtësi. Ka pas edhe raste tjera kur kanë dashur më marrë veç pse më njohin për shembull ose diçka, por nëse nuk e kam meritu çat punë, domethënë fillimet e karrierës, se tash hyj me garancion te çdo
projekt, se e di tash çka bëj, edhe e di tash që e jep i veten, do me thonë, edhe ato çka është ma e dhimbshmja e shpirtit që është loti, që është ma e rana për shpirtin, edhe ato e nxjerrin në mënyrën do me thonë ma natyrale që ekziston. E bëj për shembull, shpesh më vyt edhe kameramanat më pyesin, wow, so let, so shpejt po qan. Gjithë e kemi ka një histori, ka një plagë që do me thonë na bën sartë e kujtojmë na bën me qajt në sekonda. Edhe unë kam pjesë të historisë tjetës ime, ose tjetës dikuj që për shembull pjesa ku ka qenë me djalin tim me Faikun që ma marrin ushtar në atë kohë që i kanë marrë, do me thonë qysh në kohë viteve 1920 edhe ma herët edhe ma vonë, do me thonë ushtarët Jugosllavisë që kanë qenë atë kohë. E kom kujtu për shembull djalin e nipit tim, tashmë i ndjerë që është Avnion, veç më ka ardhur marrë se kisha qajt me krejt fuqinë e zërit tim që e kam. Do me thonë, na si popull nuk jemi shumë që mundemi me qajt me zërë. Kemi bol klika sa me, do me thonë, ajo ditë ma nuk është e imja. Në ato pjesë ku qaj në aktrim, në gjatë gjirimeve, ajo ditë ma nuk është e imja. Se unë e duna mi kujtu krejt që ato pjesë të rana tjetës tem, ose tjetës dikujt, edhe ma a ditë nuk e kam, unë ndoshta qeshe hajt sa për tjerët, po më shkon gjatë se jom person shumë i ndjeshëm edhe i kapi senet shumë afër shpirtit e zemrës. Çfarë roli kish thonë ema ju, nuk e kish luajt kurrë? Se po besoj e ki edhe gjithë cili prej neve që qoftë që buna në punë. E kom cek edhe në emisionin tjetër, do me thonë ku kam qenë. Jo, janë rolet me zhveshje, janë rolet provokative, na nuk jemi popull ende ball, po mundohemi me prik famën me zhveshje, po jo, na kemi ball talent, biles si Kosova që ka talent, nuk e di, dikush ka talent, jemi shumë të kthjellët në mendje, në trunë, çka dush quje. Nuk kemi nevojë me shku në egzagjerime. Nuk jemi na as zezak, as amerikan, as ata e kanë atë pjesën e vetë që veç një levizje me bo qështu një zezake i ka hije, po na dalëm shumë se lashki kur e bojna qata abit. Nuk dohet më mundu me i kopju tjeret kur kemi na tradita tona ball, kemi histori tona ball. Kemi çka me tregu. Po dhe pjesët e dashurisë kemi ato të lezetshmet kur një mashkull për shembull ka shku një javë ditë të shkolla për me pa një femën. Ajo dashuria më e mirë edhe që e ka pa veç me një zgjatit kokës jashtë dritares. Do me thonë kemi ball historia të bukra, tjeshme dhe dashurisë, nuk kemi nevojë me bo egzagjerime se s'na kanë hije. Definitivisht s'na kanë hije. Sot pengon pra që kjo pjesa, qoftë me aktrem, qoftë me moderem, që për një me patjetër dush më konë, edhe nëse se ke krye hiç gazetarin, edhe nëse nuk je hiç e licencuar për aktore, mjafton më duk bukur, mjafton me pas një trup bukur edhe me dal me kry çat punë që ndoshta dikush që e ka bo shkollën, e ka bo mundin për ta, nuk arrin me marrë si pozit. Sot pengon që kjo. S'ka që më pengu mu, më pengon veç për çështjet kombit, mu personalisht nuk më pengon as pak. Nëse aty ne ju duket bukur, e që një gjë vulgare asnjëherë nuk është e bukur. Një gjë me elegancë është e bukur, një gjë me nder është e bukur, do me thonë e bukur është diçka kur nuk del jashtë kufeve të bukurës. E bukur është natyralja, egzagjerimi është vulgar. Ajo është pjesë tjetër. Gjërat e bukura janë gjërat e mira, do me thonë gjërat që kanë vlerë. E bukur nuk është diçka kur i kalon kufit. Do me thonë, e ma shash mirë po fletë, sa që po përtej me ta bo pytjen, e me ta nalë të folme, po du me t'lamish me fol. po du me t'pyte dhe diçka sa e për këta aktrimit, se rastësisht në moment dhe kjo se nuk e di pse si pas në këshyra aktorët të tjerë që kanë po kove të fundit, po Qumilje kove të fundit, para një javë nëse nuk a bëj, e pat një deklarat për aktorët e Maljesheves, për aktorët të Klinës, që tha që ata kur nuk janë kon teatr, me një farforme si kur me qitë poshtë punën e tyne, ose qka do që aje tha, qështë ndjehesh për kolegët e tu, për artistë e tillë që nashta asë Qumilje nuk e ka thonë ashtu direkt, si kur me prek dikam, me thumbu dikam, po qysh ke për ty si deklaratë? Nuk po du as me përqesh deklaratën e ti, po as me mbrojt shumë. Nëse është për me përqesh, nëse e ka thonë në atë mënyrë, se do me thonë unë e kam pas mik, edhe kam lujt edhe tek menaxherit e një komedie ti, në atë pjesë aty sa kam qenë, do me thonë kolegë me të në atë projekt, gjithë shka ka shku mirë dhe s'ka ofendu kur askënd. Ka qenë njeri për toke. Edhe pse shumëve nështë ju duket me në madhë, por
me kretë kolegë që kom punu për vete, nështë unë e kom po punën që ata mu silë mirë me mu. Asë një nuk është silë keq. Po nësë është silë keq, le të aron, le të mbet në qësh me thonë ndërgjegjën e ti edhe vlerat e ti bin jo të mijat. Në gjmi e pagarusha. A ka yll më të madhë shqiptar. Në krejt rruje shqiptare. Është më e madhja. Jo për vlerësimin tim, po për vlerësimin e gjithve. Ajo është do me thonë nga Malisheva, kështu që s'kisha dashur me fol më shumë. Kështu që Shumelja ka qitë pikën e ma. Thuj që ka dush ma, e ka kryme që ta. Kështu që nuk kam qka me të pyet për deklarata, për aktime. Nëse e ka thonë atë pjesën tjetër, do me thonë pa dashur me thunë bu Malishevën edhe tjerat, nëse e ka thonë nga pjesa tjetër, mirë ka bë, për shkak që teatrot nuk janë ato që janë, do me thonë, as në gjysmen e gjërave, se le ma t'jenë primare. Duhet me jo vetëm ministrit, jo vetëm komunat, por krejt më pa bashkë me investu ma shumë në artë, sepse arti edhe sporti janë ato që për ngrisin Kosovën ma shumë. Politika veç për qënë humbje. Qka menon që du të me bu ma shumë për artin, pra? Që ose me leon anash pak politikën e me janis më mirë me këto, nëse veç na qojnë këto anash përveç me leon anash politikën, dhe me leon anash edhe inatin. Për shembull, ne Drenica jemi që votojmë ma shumë PDK-n. Tjertë janë ma shumë... ja u knoqe zemrën shumicës që na thonë, jo votoni PDK. Po, janë pjesa që e votojnë ma shumë PDK-n, janë edhe një pjesë ku e votojnë tjetërën, po tash nëse nuk fiton një parti tjetër politikën, Skënderaj, në Drenas, në Malishev, në Kaçanik, po i përmendi këto venet, pa i përmend qytetet, dhe me thonë që janë regionale pak më të mdoja, atëherë pse me shti inatin edhe mos me investu edhe në qatë qytet. Nëse gjithë e dojnë familjen Jashari, pse po e lojnë anash Skënderajin edhe nuk po, kur dihet që vendlindja edhe Mjasharit është Skënderaj Prekazi, pse po e lojnë pa investime? A menon që ka edhe që se vendime që marrin? Të e përkra qytetin e ti edhe krejt qytetet tjera. Nëse e ka ndarë Zahir Pajazitin, pse nuk po e përkrajnë Podujevën? Nëse e ka ndarë Luana Haradinaj, pse nuk e përkrajnë Pejen ose qytetet tjera? Nëse e dojnë Fatmir Limën, pse nuk e përkrajnë Malishevën? Ose nëse e ka ndarë Nexhmije Pagarushen, kur është kjo pjesa tjetër artistike, ose Ilir Shaqirin edhe ato. Dhe me thonë, neve a duhet me ra gjithmonë një smundje e madhe, e një fëmije për me na bashku në bamirësi, a duhet me ra gjithmonë një murtaj me na bashku si popull, ose një luft për me na bashku si popull, neve duhet me na bashku arti pas luftës. A menon që bojnë edhe që si krahasime pra partit politike, ose kushdo që hypë në pushtetin në qeveri, që mos me përkra një zonë caktuar veç se kanë inate partijake? Këto inatet partijake kur s'kan me vdek mes shqiptarëve? Se ne edhe shquhemi për inatin e shqiptarët. Edhe unë me ta jep dorën që ta shty me të nxjerr prej një vulkani ose diçka, ma përpara e sos veten qatë vulkan se sa që ma jep dorën, mos t'ja jepi dorën, m'ja lon nerën kësaj se ja kam pas inatit të njëjtën. Mos më shpëton kjo. Do me thonë jena në gjendje me sakrifiku shumë keq diçka më na ndodh, veç për inati mos me lon tjetrin me bo qatë punën, që është punë e mirë për shtetin ose për vetë personin. Ema ti përmend edhe punën e humanizmit, smundjeve të ndryshme, edhe e di që je dhe humaniste, nuk po them bëjage e madhe, por shumë e madhe, kudo që ka diçka, e di që gjithmonë ke qenë aty, e aq më pak edhe në tërmetin kur ka ndodhur në Shqipëri, ka e merr inspirimin për me bu mirë gjithse kujna, për me pas gjithë këtë pozitivitet edhe mungjin gjithse kun kur dikush ka nevojë për ty. Po kemi si popull jemi thash shumë bamirës. Na bashkojnë këto smundjet edhe tërmetet edhe gjitha, aty jemi një. Aty jemi jo 5 gishtat e dorës, po jemi 1 gisht i dorës, bëhemi të gjithë. Kjo më pëlqen shumë, po të thash nuk duhet me prit veç dikush tjetër ose një fatkeqësi me na bashku. Mburna në atë aspektin se jam femër, dal vetë në teren, ndoshta më detyrona me hyp një njeri të martum në vetur, ndoshta duhet me ja qit dorën dikujt që është të shku krejt dikun tjetër dhe mi thonë falë bre apo më nalesh më ndihmu ti dërgoj këto pako deri te familjet nevojtare. Ndoshta veten e bëj keq, e qes në pozita pa lidhje për me ndihmu dikujt, por prap kur nuk i kom ra pishman. E përmendë që je femër kur babi jem e din ku jam, edhe kush jam, edhe pse e bëj, do me thonë për tjirt, one nuk jap, edhe do me thonë Zoti që as mendimi nuk mundemi me nxjerr nga koka ose nga goja, përpara se me ditë Zoti. Kur do me thonë Zoti edhe familja ime e din qëllimin tim, për manej nuk mërzitem as pak, edhe nuk del diçka që mundet më mdal në rrugën e bamirësisë. Ti përmende punën e babit edhe tha që kur e din ai mu nuk manin çka thojnë këta tjerë. Absolutisht. Çfarë fjalë thot zakonisht? Se baballarët janë ata që për çikat e vet apo e them kështu tamam që thojnë të shtëpia, zakonisht janë krahu i tyne. Çka thot zakonisht babi? Çdo prind
krenohet me fëmijën e vet. Ka njëherë qaq që ka dashurit madhe dhe qaq shumë që bojnë sakrifis për fëmijët e vet, ka njëherë dhe në rrugë të këqija kur i shohin fëmijën, ose e din që është në rrugë të keqe, bëhet që, domethënë që nuk pe din. Lere më një prind që e din që fëmija e tij po shkon në rrugën e hajrit ose në rrugë shumë të mirë. E lema që unë gjithmonë kam qenë këtë rrugën e kombit. Jo në rrugën e autostradës, por në rrugën e kombit me qëllime, domethënë gjithmonë patriotike, adhetare edhe bamirëse. Prindi jam shpesh mërzitet, për shkak se ndodh kur kthehena shumë mërzitshëm që shoh raste shumë trona. Ai më thotë je e ndjeshme dhe leje këtë punë. Se përshë që po mërzitem shumë, nuk po pajtohem me shumë raste të politikës edhe të komunave edhe çka do qoftë ajo. Për shembull në rastet sociale dhe në rastet me fëmijë që janë të prekun shumë, domethënë nga sindromat ndryshme ose autiket ose nuk po merremi shumë me ta. Duhet të merremi më shumë me ta, t'i përkrojmë më shumë moralisht po edhe financiarisht po. E jo veç një ditë të caktuar me ta, t'ju shkojna në shkolla të vizitojna edhe të bojna fotografi, sikur të dëshmorët. Po shkojmë pjoqojmë lulet plastikës ose lulet gjalla, po çka din ai çka i ke qutit e varri? Çoja familjes tina një të mirë, bën për familjen e tina, domethënë krejt të mirat e mundshme që mundesh mi bo si shtet, për krahen jo në politik, për krahen në art, për krahen kultur, për krahen arsimim, për krahen nëse ka keq, unë e di shumë dëshmor, i kanë familjet shumë keq, i kanë familjet nevojtare. Mos të thamë familjet varfën, se të varfën jemi na. Na jemi të varfër kur nuk i ndihmojmë të tjerëve. Fjala e varfër për familjet skamnore nuk vlen. Të varfër janë ata që kanë parë boll, që kanë pushtet boll, edhe që nuk ndihmojnë mjaftueshëm. A mendon që për me ka familje të dëshmorëve në Kosovë që janë lënë anash edhe 20 e sa vite mas luftës dhe nuk merren me ta akoma kërkosh e detyrohen, ashtu qysh mundën forcat e veta me ja dal çdo ditë. Edhe ty dy bjen të nkohen më përballë me ta, ndoshta cila është një rast që për një mes ka prek ashtu edhe ke shku në shtëpi, muna me thon ashtu e thyme, prej çka ke pa, edhe çka ke ndëgju prej tyne. Përderisa një dëshmor e ka pas idealin e njëjtë me krejt dëshmorë tjerë, do me thonë dua ta jap jetën për atë dhej. Kjo ka qenë moto e çdo dëshmori, atëherë do nuk po du me cek se cili rast ka qenë më i lehtë ose më i rënd. Për mua janë krejt rastet rana njësoj, qoftë ajo familje që ka jap vetëm një nga familja ose qoftë ai që ka jap 100 nga familja. Për mua janë krejt njëjtë, sepse familjarët e përjetojnë dhimbjen e njëjtë, ose për të zhdukurit ose për secilin prej rasteve. Tash fundi e pashtë e ganja e kish qit një veteran të luftës ku kërkonte pare për shëndetin e tij. Valla ma e dhemshme nuk di qysh mo. Është shumë e dhemshme, dhimbje e paskajshme. Po dash zoti mobilizohemi ma shumë, ka politika dhe ka këta pushtetarët se po shihet, ashtë i qare po shihet që po punojnë ma shumë për veti se sa për shtetin. Nuk je politikan i mirë ti, nëse e merr vetëm atë militantin tanë që ka dal, ka gju me gurë dhe i ka thy krejt qeveria çka ka, ose tjetërin që ka dal dhe ka shoh tjetërin në për komente. Jo, politikan i mirë je ti, kryetari i mirë je ti, qysh me thonë deri te presidenti, gjithran, drejtorat edhe s'ka lidhje kush janë ata. Ata janë të mirë kur punojnë për kombin, pa dallim feje edhe politike. Se po punoj veç për militantë e mi edhe po punoj për mi shti familjarët e mi në punë, çfarë politikani i mirë ti? Ti je i mirë veç për që ata, do me thonë për rrithin tënë, kur që ma shumë. Ema tu ka dash në shumë raste me marrë iniciativë vetë për me ndihmu këndo që te e ke pa që ka nevoj për ndihmu. Sa ka qenë është një kohë e shkurt ose një kohë që te e qunë rekorde që ja ke arrit me ja ndihmu dikujna me çka do që ai ka pas nevojë, qoftë për një smundje, qoftë për ndërtim të shtëpisë e di edhe për këto raste që veç ke qenë gjithmonë afër, po sa tu ka dish nështë sa kanë koha më e shkurt që ke arrit me bu diçka për dikën. Sa përket humanizmit. Ka qenë një rast kur një gru që ka jetu në barak e kam marru dhe me durët e veta, ka lyp ujë në orën 2 të natës, edhe veç për 10 minuta kom rritë e fshati saj, dhe më thonë. E kom organizu taksistin, e kom thirë ato të marketit, e ka qilë, dhe më thonë 2 të natës, kemi shku edhe me taksi ditin, po du mja për me në emrin, se e meriton. Se nuk ka herë, ai njeri, për ndryshe Tahir Lushtaku që e njohin tonë edhe si që ka qenë kryetrajneri, do me thonë, i klubi Drenica, të futbollit,
po du me falenderu publikisht, qysh kur nuk priton me jep krejt kjerët me qera që a i ka, ose taksistat e vetë, veç më thot ku ki me qu, ama veç për bamirësi, se për çështje tjera nuk kam qef me mundu, as kanë se cili e ka qelë Për me fitu për me vete. fitu për vete, po edhe kur më shef vetë, që jam të bo diçka bamirësi, veç të shko theri ata. Sa që ka njëherë më vjen keq me shku me hynë zyret e tyne, se ju mbon është ta bajat. Ema, normal që më ju ndihmu njerëzve. Ky ka qenë rasti ma i shpejti, për 10 minuta që kemi marrë, s'ka pasu as me pija jo gru. Është vetëm një djali që e rrit pa babën, pa s'kan tjetër. Rasti tjetër ka qenë edhe në fshatin tënd, kur kom arrit për 2 javë, 3, do me thonë me kompletu me mobilje me gjithë shka mrenda, edhe falenderoj edhe Adi Fiksin edhe produste e bllokave në Skanderaj, guest edhe gjithë ata që menzi nuk kam pri, do me thonë edhe mu kanë bashku. Apo na shpjegon pak që rastin që për 2 javë euro e kompletu një shtëpi. Që të thonë kesh? Asnjë euro. Qysh ka ndodhur që Do me kjo? thonë i kom organizu krejt prodhust, vendorë që ka janë, se cili ka qitë blokon e vetë, armaturën e vetë, këto malterfini, keramikat, gjitha ato, mandej shumë tjerë edhe ka disa edhe deputet që janë, po që zdojnë as mi janë për men emrin, janë Drenicës, edhe ata s'kan qef as mi për men emra, dhe me thonë, është njëna prej tyne, që për mu është heroine këtyne të bamirësis. Men zispret me mi pa iniciativat edhe me thonë, pritëm ku je se irdha, a qënë shtretër, a qënë, dhe me thonë, për mi 500 euro për pjetë gjithmoni qënë shumat. Po më intereson me ditë cilat janë fjalët e njerëzve që ti thojnë momentin që po e tham tamam që thojnë popullor që i shliron për një diçka aq më pak me botikon me shtëpi, cilat janë fjalët e tyre që ti thojnë? Se urimet janë prej më të ndryshmeve. Kam urimet shumëta, tepër. E din që jam beqare dhe gjithë më thojnë u rahatofsh me dikon të hajrit. Kjo është urimi që e marrë mas shumëti, edhe kam urime ato Zotit Rujt, që jam vynë mas shumëti njetë. Prej shpirtit i falenderoj çfarë urimet zemrës më jepin gjithmonë. Më përqafin, mi puthin durt, edhe pse i ngrehi durt se s'kom qef me ra, do me thonë, munia ta ma poshtë se one. Në gjdo rast, në krejt ata që më njohin e dinë se në gjdo rast, ku shkoj, kam qef me qenë ajo mesatarja, për shembull, në aktrim, jo me rej veten që jo me e madhja, kur nuk du. Se gjithmonë them krejt janë ma të mirë se unë. Po vetës i thom je ma e mira. Me arsye që qatë punë me bo mas miri. Atjerve i thom jo se krejt janë ma të mirë se unë. Shumë mirë. E përmene pjesën që të rojnë me gjenë dikën. A gëzojnë a i më të pyte dhe nga pak sa i që këtë kësaj pjesës e lash ka funi. Kojmë, qka këto boema, nuk po du me thonë me të pyte sovjetikie, kure i kim plane, kështu pa ka diçka trepit e e. Se s'ke fol asë njerë për jetën private, nuk të kom një asë njerë të folë se ma potencove 1-2-3 pyetje, kom fol dikon, po për jetën private nuk të kom një të fol asë njerë. E kun edhe bile pota pak trejmë, me dvet pak ka kjo pjesa, se shumica njerëzve hezitojnë me përmen jetën private në rrjetet sociale. Ati vendose imi ata shpe merë guximin. Po da për vrej. Jo, nuk ka tri asgjë. Jam beqare, jam pa, në klopa, lidhje, mos të bëj pa lidhje. Jam, do me thonë, nuk jam ende... Qka po pret, Ema? Po e pres caktimin e Zotit. Okej. Po. Qka do të me pas? Edhe po e pres atë burin që do të me qenë taman bur. Qysh do të më koni një bur taman bur? Se shumica, sot... Bur është ai që është shumë i menqur, që e din pjesën ku e ka kufiri beqaria me martesën. Ai mashkull edhe ajo femër që din me nda që të vinë në mes, ku është beqaria, edhe ku janë pastaj jeta pas beqaris, martesa, obligimet, edhe gjitha ato tjera që vinë, atëherë njëri është i pjekur për martesë. Sa është e vështirë mu martu në ditë sotit, se njëna ate për shumë qofë në debate televizive, qofë në familje, kur bohum kalablak janë njësë me folë, thojnë, u bo sot zërë si për qika, si për djema, herët u konë për djem, tash për qika këto bisedat të zakonshme, po sa më nënë që është e vështirë me gjejti ka në ditë sotit? Është tepër e vështirë. Se sot njerëzit nuk e vlerësojnë dashurin, por e vlerësojnë materialen edhe e vlerësojnë atë qendrën e vëmendjes. Askush nuk ka kohë ditë sotit me gjithë këtë të lovit jetës që bëhet, po, askush nuk ka kohë me pas prioritet, do me thonë, as nanën edhe babën e vetë sot. E lere ma dikon tjetër. Kështu që
Duhet me pas primar familjen, po duhet edhe tani ana tjetër e çiftit, do me thonë, martesa duhet me qenë një diçka që duhet me qenë deri në fundin e saj, ose në fundin e jetës bashk, diçka që bashk veprojnë. Do me thonë, dora e djathtë nuk mundet pa të majten. Ai mundet, po mundet kur qysh heq. Edhe nuk duhet me qenë ngarë martesa. Unë nuk e kom provu asnjëherë as fejesën as martesën, mirë po tuj pa të tjerët edhe vështirësitë që po hasin të tjerët, për shembull ndahen pse s'ma pruni sto që thash për 5 minuta. Do për çështje banale. E përmend edhe punën e materializmit që ditë sot do të shohin edhe si shumë materiale punën e martesës, jo me pas një kerr, jo me pas një shtëpi, jo me ma ble ata, jo ma ble këta, kena raste që edhe jo ndap se dikush na se ka ble një kerr. Qysh e sheh çet pjesë ma? Pse kena ardhur deri në çit pikë si popull, nashta edhe në përbot ekziston, po pse na kemi ardhur ashtu të pa faktin që te deri më tash e potencove që jena popull që bojna shumë edhe kena vlera ti për shumë, pse kena ardhur deri këtu. Kur hyn thash i nati edhe ajo gara në martes, tani mos din çka me fol edhe fillojnë qesin kushte. Ti ki me ma bë kështu, ti ki me ma bë ashtu, ti po ma bën kështu, ti po ma bën ashtu, edhe aty humb gjuha e përbashkët, që quhet për me qenë sukses i një martese. Duhet me pas tamam qysh e kanë atë shprehjen në të mirë dhe në të keq, në smundje dhe në shëndet, në gëzim edhe në hidhrim, do me thonë, nëse ti nuk i vlerëson gjitha qëto, nëse ti nuk ki mshirë edhe respekt në një marrëdhënie shoqërore, familjare, nuk mundesh me pas as në bashkëshortore. Mandej shoh shumë persona që në shoqëri janë yje. Janë të pazavendësueshëm. Mirë po te gruaja ose te burri janë të tmerrshëm. Fillojnë ta bëj xheloz se më don më shumë, do arsye pa lidhje. Nuk e bën dikan me desht më shumë nëse i jep llogari me qenë xhelozia ose gjërat e tjera prioritet. Ato veç e shembin martesën, e shembin lidhjen, e shembin dashurinë. Ku mendon që është që tash faji më shumë atë djent ose qikat? Të dy palët. Kush po e tërheqës po e kput? Hiç nuk jam feministe në këtë rast. Absolut hiç. Se edhe vajzat shumë kanë fajt madh. Për çka me provoku të dashurin, për çka me provoku një mashkull rrugës, për çka mu zhvesh deri në atë gjendje se nuk e din njëri a je në qytet, a je në Bregdet. Për çka? Tani m'gucje më tha, ma boni kështu, ma boni ashtu, jo profesori, jo pedofili, gjitha këto ndodhin shumë keq. Po edhe një mashkull, pse me ra pre, nëse dojnë mi fajsu femnat, pse mashkulli po bjen pre e ati provokimi. Nëse ajo është burr me karakter, nuk ka femën që e mposht karakterin e tij. Nëse një mashkull është i kënaqur me gruën e vet, për çka me ndodh tradhtia? Ose me fëmijët e vet. Nëse një gru, një burrit, ja respekton familjen, ja shikon domethënë gjitha anë primare i bën para vetes sojna, e çet burrin, po ai veç burr nuk është nëse e tradhton atë gru. Se di çka me thonë tjetër sen. Kështu që nuk po veti më shumë, veç edhe një pyetje për fund e kam. A kena me pa emër në veshje tradicionale? Se dina që i bagi tradicionale, po me bo mu martoj, mu feju inshallah do zoti sa ma shpejt për livritë, edhe a kena pa 2.000 lekë, këto dollame, këto që kena nani prej neve, a kena me ti pa këto veshje? A ki qef, sa e tradicionale ka kjo pjesë? Unë e kom rritë këtë shtatin tim. Fix për to. Veç për to. Kështu që nuk, do me thonë, kanë shku 4 dekada, tu e kalu jetën me to, me gjithmonë në për skena të lavdis, në për skena të filmave, në për skena dazmave, gjithmonë me tradicionalen, unë e du shumë. Mu nuk më lenë për shtypje pjesë të trupit me ekspozu. Mu më lenë për shtypje, do me thonë, shumë kanë bo, edhe për shamin që do me thonë e publikova një fotografi, që kjo shamis, që kjo kështu, nuk i di pse janë qaq islamofob njerëzit. Nuk i di pse nuk shohin ma shumë se sa te maja hunës vet. A ka tradit në kulturë botërore, edhe a ka fe në gjithë botën që nuk e kanë shamin. Edhe a ka artiste hollywoodiane që nuk e ka vënu shamin kokë. Do me thonë ato zonjat me syze edhe që e kanë lidhë shamin këto, edhe me veshje me elegancë klasike. Shamia është për gjithë, nuk i di pse e marrin kaq shumë frikë, nuk është, s'ki nevojë me pas frikë pisojna. Frikë do të me pas për gjërave të pamoralshme. Nëse fëmia jot merr drogën, edhe do me thonë i imponon edhe shumë shokë tjerë ose krejt klasën ose krejt mahallën e vet, mu bë drogirasha. Nëse një vajzë jotja shkon për s'po dua me thonë, se po më vjen shumë rënd se si kum nuk na kanë hije këto gjana, që ato janë për frikë.
mos e kritikoni një vajzë pse është në rrugën e Zotit, s'ki nevojë mi thonë arabe, shqiptare është. A falet ajo me tesha, do me thonë me mbulesë, a falet me kostum si unë që janë veshën, ose si ti. More ku me gjetë njerëz që mbështeten te Zoti, që bojnë punë të mira për Zotin, e mos më u kapë në gjana tjera që shkum poshtë si këmbë. E kemi harru traditën tonë, tradita jonë ka qenë, do me thonë të vishemi sa më mirë, edhe të bëjmë punë sa më të ndershme, e kur ka për shembull Anton Qeta që njihet për bashkimin e popujve edhe të vëllezërve, pajtimin e gjaqeve, këtu na i kemi tradita, na i kemi bashkimet, na i kemi dashurinë e madhe, na i kemi kombin prioritet. Na nuk e kemi tradit zhveshjen, tjetër kujna janë ato. Na nuk e kemi tradit drogën, tjetër kujna janë ato. Ato, do me thonë, krejt gjërat e fleshta, na nuk i kemi absolut për këmbë, as për kulturë, as për tradit, as për asnjë sen. Momentin që i bën këto gjona, nuk është veshje veç tradita. As nuk është tradit veç veshja. Do me thonë, momentin që i bën gjërat e fleshta, ke dalë jashtë rregullave të kombit shqiptar. Edhe me tradit, edhe me moral, edhe me fe, edhe me gjitha. Kështu që Imona nuk kam qysh me lyp mesazh prej teje se ti veç edhe vetë për fund. Kështu që unë po du me të falendëru shumë. Faleminderit që i kun sot te podcastit të pa të bo, që e ke marrë rrugën me arë prej Skënderajit deri këto, tu i lanë ashta zi sa punë mrapa për marrë të unë. Kështu që miru ta kofshim mos shoh tira e fundit. Patjetër, për kënaqësi edhe për sa ma shumë punë të mira që bën kombi ynë, shpresoj që kena me ardhur edhe mi cek gjitha punët e mira. Edhe pse ka shumë njerëz që pa ndalshëm punojnë mirë për këtë vend, edhe pse nuk vlerësohen. Po e di që janë të fuqishëm edhe s'kan mund dal pavarësisht politikave, të me thonë zbehta, e të këqija, edhe çka do qoftë. Prap jemi një popull që nuk dorëzohemi, si jemi dorëzu para shkive, jo po dorëzohemi për këto cikrima. Faleminderit shumë Ima, edhe një herë. E pra mish të gazetës Demos e të podcastit të pa të bo, ka që keshim një për këtë javë, shihemi javën e ardhshme. Tuk tuk. Të pa. Të pa. Tu po.